Njohësit e rrethanave politike vlerësojnë se nëse zhvillimet e luftës mes Rusisë dhe Ukrainës do të rezultojnë me dobësimin e presidentit rus Vladimir Putin, atëherë kjo do të ndikojë edhe në dobësimin e elementeve proruse në rajon. Sipas analistit Ismet Ramadani, dobësimi i Putinit do të nënkuptonte edhe dobësim të pozicionit të Serbisë në raport me Kosovën. Nëse Putini pëson një farë fiasko në këtë luftë me Ukrainën, atëre Serbia do ketë pozicion shumë të vështirë, shumë të rrallë, dhe bile nuk do t'i shkoj mendja më se mund sulmohet Kosova. Plus, kemi rastin edhe fatmirësisht në Kosovë, e kemi NATO-n, e kemi KFOR-in. Gazetari Arben Ratkociri vlerëson se nëse lufta zgjerohet, në rajon momentalisht vendi më i tensionuar është Mali i Zi. Aktualisht Mali i Zi është më i tensionumi, shumë më i tensionum se Bosna. Është në tranzicion tash të qeverive, ku ka një rezistencë goxhat madhe të elementit serb. Ndërka që analisti Albert Musliu thot se ky konflikt duhet të jetë shtys plotësues që këto gjepa, si që ka quajtur ai, që ekzistojnë në Evropë të pastrohen pas kësaj. Nuk mund ju të lejoni një shtet i cili është pjesë e sistemit NATO-s të jetë i destabilizuar. Për Kosovën nuk kam dilemë, mos harojmë nëse Shqipnia është NATO. Tash të një shpes pak më i madh medal prej asaj ane ka Shqipnia. Shqipnia ka artikullin 5 që mund thire, dhe me thënë, ashtu që mund tjetë narrativi i Serbisë shumë ma jashpër, po faktikisht mundësit për vepra jënë shumë matë vogla. Rusia filloi pushtimin e Ukrainës më 24 shkurt. Presidenti rus Vladimir Putin tha se qëllimi i invazionit ndaj Ukrainës është çmilitarizimi dhe denazifikimi i Ukrainës. Sulmi Rusisë është dënuar nga gjithë komuniteti ndërkombëtar, i cili ditëve të fundit i ka vendosur Rusisë sanksione të ashpra.